është dhënë një vendim, pse është bërë ky çesdia. Për të krijuar tani dy shtete, janë aksionerë atje në atë kompani, njëri 76%, tjetri 24%, dhe nuk mblidhen dot para në një territor që është sovran njëri shtet. Ai aksioneri minoritar që duhet parë pse u bë minoritar në këtë mënyrë, që raport me ligjin për ndërmarrje tregtare, ai kishte drejt me 76%, por 1% domethënë ta prishte ndërmarrjen pa të llogaritur si minoritar. Pra aksioni art, unë kam konstatuar parë. Tani çka ka ndodhur? Këta për të mbajtur, për të nxjerr parat nga një ndërmarrje me dy shtete aksioner, kanë ofruar një outsourcing. Po, një ndërmarrje tjetër. Unë jam kundërshtari më i madh sot për të gjitha biramucisht e tendra mos bëhen në Shqipëri, jo më outsourcing me shërbime, për të marrë parat e shtetit e për t'ia udhën këtyre që janë privat, që janë delegues interesat të politikanëve të korruptuar. Është dhënë një vendim i erës në dhjetor vitit 2010, i cili ulte në mënyrë kriminale, dhe këta ka përnuar dhe irësia ti Meta, nga 2.08 lek në 1.28 për kilovator, dhe janë miliona kilovator, mos them miliarda, dhe bënda vitit, këto e kanë minimumi dëmin, 35 milion euro, dhe është kryer këtë dëm, është bërë këtë dëm. Momentin që prishet me çesdia, këta e ngrenë, qeveria ngrenë në formë presioni, pra nuk është se ngriti vetëm, e uli vetëm Meta dhe ngriti vetëm Meta, se po të them dhe rasin tjetër pse ka ndorë qeveria. Dhe kur bën 8 dia të tjera, në pranverën e vitit 2012, dhe unë i kam këtu, janë të gjithë oligarkët më të mëdhej, që sot janë de facto pronarë të Shqipërisë, e tjetës tonë, do më tonë, që kalojnë nga një forcë politike këtë tjetëra, atër e unë prapë këtë shmimin e energjisë, pa bënda 6 muive, nuk ka ndonë dhe e ta uli shmimin e energjisë. Ta e që ndodhi, para 2 vjetësh, ne patëm i thatësirë, dhe menduam të bënd disa pragje të rritit nga që vajti shmimin e energjisë në bursë, qindra euro për megavatë. E bëri një studim ere dhe doli me ato pragje që doli edhe me një rritje shmimi bile mbi një prag caktuar për kursim energjinë. Edhe në Gjermani u tha mos përdorni kondicionerin kështu. Po, patëm një kthim të kushteve atmosferike dhe qeveria me këtë kryeministër që ka tha ere ka bërë studimin, po vendimin e japim ne. Pra unë Berishën, përveç që unë e di e kam ndier dhe një pak në ajsa njohën politikën se një pak, ky person e ka ndarë qeverisin me këto zonat, me këto pashalëqet, ti bë çfarë duash këtu, se vetëm në perandorinë Osmane ishte që nuk mblidheshin të ardhurat vet, po i mblidhin me okay, vetëm të lutem që të jemi tani Romeo, që të jemi sa më koncis me publikun. Nuk ka bërë veprime të duhura për të mbrojtur si kryeministër interesat e shtetit shqiptar. Pra mos veprimi i tij është i dënueshëm, ku flasim për punën e Berishës. Po ne kurse pjesa tjetër që është përfshirë ere komplet dhe ka dhënë një vendim në trysni, këtë e gjem edhe tek intervista e Vojsava Ismailit, që thotë, Meta na bën të presion ne, që ne ti pra Ismailit, ti bën të presion çekve, që ti merr të para, bëhet fjalë për një shumë që kanë dalë nga njerëzit të afërtyre për 10 milion euro, nga kjo 35 që është marë, se për vendimin e erës të dhënë në ndikimin e ti. Pra, ajo që unë kisha parashikuar në kallëzimin tim, rreth 2 muaj më pas, mu vërtetua me një video që e mora nga gazetari Mamutaj, i cili është pyetur dhe ai ka ardhur posaçërisht. Edhe ai është pyetur për Denis. Dhe pa përputhën të gjitha këto dhe ka të drejtë Leonardi kur thotë që unë e shoh personin që do të përballet me këtë akuzë dhe ka të vështirë ta kaloj të Okej, se diskutoj